Ushtrimi 1. Brinjët e një trekëndëshi janë 15, 37 dhe 44 cm. Ndërtojmë atëherë një trekëndësh, çfarë do? Emërtojmë atë ABC dhe na jepet AB-ja po supozojmë është 15, BC-ja është e barabartë me 37 dhe AC-ja e barabartë me 44 cm. Në kulmin e këndit më të madh ndërtohet pingulja me planin e trekëndëshit me gjatësi 16 cm. Këndi më i madh i trekëndëshit është këndi përballë brinjës më të madhe. Brinja më e madhe është brinja AC, kështu që këndi më i madh do të jetë këndi me kulm në pikën B. Nga ky kulm thot kërkesa ndërtohet pingulja me planin e trekëndëshit. Dhe kjo pingullë e merret me gjatësi 16 cm. Emërtojmë me M pikën e mbarimit të kësaj pingulleve, pra jepet që BM-ja ka gjatësi 16 cm. Të gjendin largesat e skajeve të kësaj pingulleje nga brinja me e madhe. Skajet e pingulles janë pikat B dhe M. Duhet të gjejmë largesat e këture skajeve nga brinja me e madhe. Brinja me e madhe është AC-ja. Largesa e kulmit B nga brinja AC është pingulja e hequr nga B-ja mbi AC. Po e mërtojmë me këtë dhe ne duhet të gjejmë sa është B-ja në rast të parë dhe pastaj largesë në skaj tjetër të segmentit, pra të pingulles që është pika M, po nga e njëjta brinjë, pra përsëri do ulim pingullen mbi AC-n. Në qoftë se ne bashkojmë pikën M me pikën E, nuk jemi të sigurt që ajo vërtet është pingulle me AC-n. Por çfarë na siguron? BM-ja është pingulle me planin e trekëndëshit. Dhe ME-ja do shërbej si epjerës ndaj këtij plani. Meqense BE-ja është pingulle me AC-n, të tilla ndërtuan vetë, atëherë nga teorema e tri pingulleve dhe ME-ja do të jetë pingulle me AC-n. Kështu që në fakt ME-ja vërtet do shërbej si largesë e pikës M nga AC-ja. Puna jonë është të gjejmë sa është B-ja dhe sa është M-ja. Në qoftë se ne gjejmë njërën prej këtyre, meqense BM-n e njohim nga teorema e Pitagorës, gjejmë pjesën tjetër pra. Po ta ndërtojmë vetë trekëndëshin M, B, E, do të jetë i tillë. M-ja është hipotenuza trekëndëshit, pavarësisht ndërtimit pra. Ne kemi më bën pingulle me planin e trekëndëshit, kështu që më bëja është pingulle me bëje. Atëherë, ne mund të gjejmë fillimisht bëje. Pse mund të gjejmë bëje? Sepse këtë trekëndësh është një trekëndësh sfer do dhe ne njohim për masat e ti. Në qovë se ne njohim të trej brinjët e një trekëndëshi, mund të gjejmë si përfaqin e ti me antë të formullës e Heronit. Formullë e Heronit thotë që si përfaqin e gjendet rënja katrore, e p që shumë zonë p minus a, her p minus b, her p minus c. Ku p-ja është gjysma e perimetrit të trekëndëshit, është a plus b plus c, të dytat a, b dhe c, pra janë gjatësit e brinjëve. Në rastin tonë, kjo p-ja sa do jetë? Do jetë 15 plus 37 plus 24 për mbi 2. 15 plus 37 bëjnë 52. 52 plus 24 bëjnë 96. 96 të dytat është e barabartë me 48. Atëherë si përfaqja e trekëndëshit ABC në anë të formulës së Heronit do njësoj rënja katrore e P-s, pra 48 që shumëzon P minus A, pra do jetë 48 minus 15 që shumëzon 28 minus 37 që shumëzon 28 minus 24. Bares me rënjën katrore, 28 që shumëzon 28 minus 15 bëjnë 33. Që shumëzon 28 minus 37 bëjnë 11. Që shumëzon 28 minus 24 bëjnë 4. Bares 28-a mund të shkruhet si 16 shumëzim 3.
Pra, si prodhimi dy numrave që dy numrave ku njëri ne e nxjerrim nga rënja. 33 shkruhet 3 herë 11. Pastaj kemi shumëzim 11, shumëzim 4. 16 del 4 nga rënja. 3 herë 3 bëjmë 9, rënja e 9-ës është 3. 11 herë 11 bën 121, pra rënja e 11-ës në katror është 11 dhe rënja e 4-ës që është 2. Atëherë kemi 4 herë 3 që bën 12. 12 herë 11 bën 132 dhe 132 shumëzim 2 bën 264. Pra, si përfaqja e trekëndshit ABC është 264 cm në katror. Të gjejmë tani, mirë po si përfaqen e trekëndshit, në mund të gjejmë dhe ndryshe. Mund të gjejmë si bazë herë lartësi për mbi 2, ku si bazë marim ACN dhe si lartësi është lartësia mbi këtë bazë që është kush është BE-ja. Pra, si përfaqja e trekëndshit ABC, ndryshe mund të gjejmë dhe të si AC shumëzim BE për mbi 2. Barës. ACN e kemi të dhënë. E kemi 5, më falni, e kemi 24. BE nuk e njohim. Për mbi 2 që del 22 herë BE. Mirë po nga ana tjetër, si përfaqen e njohim, e gjetëm 264. Duke marrë këtë barazimin e fundit, të panjohur kemi vetëm BE-n, që këtej BE-ja do tjetë e barabart me 264, pjestuar me 22, që bëjnë 12 cm. Të gjejmë tani më e në. Më e në thamë në mund të gjejmë më a të teoremës së Pitagores. Më bënë e kemi 16, bëjnë e gjetëm 12, më eja nga teorema e Pitagores, më eja në katror, do të jetë e barabartë me më bë në katror plus bë në katror. Pra do të jetë e barabartë me 16 në katror plus 12 në katror, që bëjnë 250, atër 16 herë 16, bëjnë 256, plus 12 në 4 orë është 124, dhe den më eja e barabart me 400, që këtej, më eja, më fani, më eja në 4 orë është 400, më eja vetë është rënja 4 ore e 400-ës, që është e barabart me 20 cm. Pra, kemi gjetur kështu largesën e skajeve të kësaj pinguleje nga brinja më e madhe që ishte brinja ACN.